A ishtë përdyshim një ndër gazetarë që ka bërë revolucion në Shqipëri. Ka që një kohë ku ishte i vetmi ku ti mund shkoje dhe të shprehe e lirshëm, të bëje debat, të thoje mendimet e tua, pa të paragjukuar njëri, pa të vendosur censur, është njohur gjithmonë si gazetari pa censur. Është ai që i ka vendosur çdo ledjo të mundshëm në Shqipëri mbi emrin Të Lutem. Mua për vete më mungon shumë në ekran dhe jam shumë e lumtur që e kam përballë sot Arjan Çani. Arjan. Okej, nuk është mirë kur seanca e psikologut fillon kështu, se nuk duhet të jetë në gjumë. Çani. Olona Hamu. Po që të zëgjumit të divani jo, thosh një perlë. Unë këtë po e marrë këshu si ofendim, të vura në gjumë. Po, po, është gjë e bukur, se? Është gjë e bukur? Po. Apo je ke qenë i lodhur? Se nuk e pse ti je i lodhur, kam përshtypjen se je duke bërë ca pushime të mira. Jo, nuk jam duke bërë pushime, jam duke punuar. Për çfarë? Për emisionin, për zonën e lirë. Ku? Nuk ta them dot akoma vendi se ku, po fillon diku shumë shpejt. Okay, kjo është një lajm, kjo është një lajm. Se unë duke tjetër, duke se pashë në ëndër që ty t'ka marrë malli. Po. Duke se Olona thoshte asa m'ka marrë malli për Arianin, se ti dhe ke qenë të emisioni. Unë kam qenë disa herë të emisionit, edhe ishe një emision që unë herën e parë besoj si çdo personazh në Shqipëri. Jo si çdo, jo. Si çdo personazh më beso. Ti e kënaqur shumë? Po prit, para se të vija, unë kam fjetur një javë të tërë. Se? Dhe dëgjoja gjithë njerëzit që më thoshin, mos shkof, se shkosh atje, do të ngacmoj, pyetjet e Çanit janë të të mërshme. Unë atëherë isha edhe në fillimet e mia, kam qenë më e ndrojtur dhe kam pasur një takikardi dhe një emocion, po shkoj shumë mirë. Shkoj shumë mirë. Po se di e gocë rrezikshme dhe normal që të shkonte mirë. Megjithatë, me kalimin e viteve, Çani sikur nuk ishte më ai Çani me shpatë në dorë që nuk pyeste, nuk bënte kompromisa, sikur. Urmulla kosa pak. Çfarë ndodhi? Ndodhën shumë gjëra në fakt. Për të rënë shkurt, e para ndryshon vetë, ndryshova vetë unë, në kuptimin me kalimin e moshës edhe ndryshon pak njeriu. E dyta, edhe sikur mos ndryshoja unë, ndryshuan rregullat e lojës, që do thotë kur filloi kjo emision para 20 vjetësh, ky domethënë, jo divani, zonë e lirë, atëherë nuk njifeshin këto, jo ama, jo, ke parasysh autoriteti medjave, audiovizive, këto që monitoronin, që bënin, pra ne ishin të lirë. Ishin të lirë në të gjitha kuptimet e fjalës. S'kishim paralajmërime për gjoba, s'kishim gjoba, s'kishim këto censurën, po themi, ai e teproi, nxori këtë vajzën me gjysmë të zhveshur në orën 10 e gjys do ta nxishte pas orës 12. Ke pasur s'kishin ato gjëra. Kështu që po ta vësha me kujdes, një sy i vëmendshëm e kupton që jemi në një tjetër epokë. Është një epokë tjetër kjo. Dhe kjo filloi diku pas viteve, po themi 2010, diku në vitet 2010, 2015. Pastaj thua, zonë e lirë, një emision që ka filluar në 2003-shin, deri tani bën pak a shumë 20 vjet. 10 vjeçari ishte totalisht i lirë sepse s'kishte presion nga faktorët e jashtëm. Ishte delir total. Edhe unë dhe të ftuarit e mi, jo të gjithë sigurisht, pa ata që donin. 10 vjeçaren e dytë filloi presioni nga të gjitha anët. Dhe unë detyrova që të bëja kujdes. Ti e shikon si një gjë të keqe këtë, e ke parë si një gjë? Është gjë e keqe patjetër, po. Është gjë e keqe. A nuk ankohen sot të gjithë publiku, domosdoshmë se duhet të ketë një rregullator që çfarë nuk shohim në ekran, që ka në transmetim emisione që nuk duhen për atë fashë orare? Po prapo, emisioni im nuk ishte i tillë. Ta unë nuk egzageroja në asgjë. Në qoftë se kishte një egzagerim, më thonë se emisioni im ishte tek fjala. Pra unë luaja me fjalën bashkë me të ftuarit e mi. Show që unë bëja nuk ishte tek ajo që vinte në studio, po tek mënyra se si thueshin gjërat. Pra në këtë kuptim unë kam drejtë, jam avokati i emisionit tim dhe them që në atë emision nuk është egzageruar dhe nuk është thyer asnjë rregull, asnjë gjë. Pra publiku atje është respektuar në maksimum. Po ke sa më kuptove. Të kuptove shumë qartë. Sepse në qoftë se ti referohesh titullit publiku, më thon të shofësh sot se çfarë bëhet në këto telerealitet, nuk e si thuhet në shqip. Reality show që bëhen lart e poshtë, ku atje pothuajse bëjnë seks në ekran dhe në një orë të mërsisht të keqe apo jo.
të keqe, do të një orë të hershme. Për të që shohin të gjithë, pa. Pra, ku është kjo publiku? Pse nuk censurohen këto emisione? Këto lloj programesh të cilat për mua janë neveritshme në fakt, sepse pa munduar t'i paraqykoj, sepse në fund të fundit çdo kanal ka drejt mbi programe të tilla, sepse duhet të mblejmë sa më shumë lekë, të mblejmë reklama etj etj. Kjo është histori tjetër. Po në raport me publikun, është po ky publik që braktis në një mënyrë emisionet tash të quhetura korrekte për të shkuar pikërisht te ky bullshit, pra te fal për shprehjen e një muti maf, se aty janë ca njerëz që nuk bëjnë tjetër veçse han, pin dhe vjesin, nuk bëjnë asgjë më shumë. Pra ky publik, ky publiku, që thua ti, dhe kjo nuk vetëm fenomen shqiptar, e do këtë lloj pisliku. Ndërkohë te emisioni im nuk kishte ky pislik, dhe ti e di shumë mirë se ti ke qenë dëshmitare. Pra atë un mund të luaje te nivele të ndryshme të komunikimit, pa asnjëherë tek fyerje seksiste apo tek ekzagjerime me konotacione seksuale që mund të fyeshin gjinitë ndryshme. Më kupton Arianin? Atëherë pse paraqykoj zonë Elir? Sepse jo, kush e paraqykon? Sepse publiku, pse ama? Publiku paraqykon gjithçka. Censuruar disa herë. Nuk ka censuruar, jo, ka dërguar paralajmërim për gjoba, ka vënë gjoba. Po, duke të bërë këtë paralajmërim të censuron, siç edhe ti vet, pra më mbrapa ti kufizohesh. Po, pra. Po. Pse? Ishte diçka personale me zonë Elir, me Çarin? Jo, më jo fare. Fare më po, sepse të thash një herë. Kjo gjë, ky është një fenomen që nuk po ndodh vetëm në Shqipëri, po ndodh gjithandej në Evropë. Edhe sot po vemi në Francë të hapim kanalet, të shohim, me gjunë shoh shpesh, është i njëjti problem. Pra sa thuash, censura tani, pra jetojmë në një epokë ku censura ndaj njerëzve të lirë, të cilët mund të jenë të lirë pa kaluar në fyerje dhe në ekzagjerim, pa kaluar në paragjykim, pa kaluar në denoncim, më kupton? Fatkeqësisht është kështu. Arsyeja e dytë pasaj është tjetra që në përgjithësi, me kalimin e kohës, po të shohësh masën e audiencës, kupton një gjë që personazhe që dikur ishin shumë të kërkuar nga publiku dhe i shikonin shumë, kanë qenë personazhe showbizit, të cilët u kanë promovuar pafundet, të cilët sot janë bërë shumë të famshëm. Ata personazhe me kalimin e viteve nuk janë më personazhet e ekranit maf, ata kanë kaluar të gjithë në rrjetet sociale. Vërtet. E ke vënë besoj. Dhe mjafton të shohësh sot disa emisione që vazhdojnë akoma të ftojnë këta personazhe, tash i quajturit VIP-a, këngëtar, sidomos këngëtar, reper, ku diun. Këta personazhe nuk tërheqin më audiencën për ekranet, në ekranin e maf në televizor. Këta kanë audiencën e tyre në Instagram, në ku diun, në TikTok, në dhe kjo është një gjë e studiuar tashmë, nuk është se po e them unë. Pra, unë nuk isha më nevojë të ftoja ata. Edhe pse ata në momentin që bëhen VIP-a largohen nga ekrani, sepse ti e di të vishin ekran. Të ka ndodhur kjo në faqe po ndërpres me personazhe mbase që në fillimet e tyre mezi prisnin që të vinin te Çani dhe më vonë edhe të kanë refuzuar. Po patjetër zvinin më, jo se më kanë refuzuar. Më thoshën Arian, ne të duam shumë, por nuk vim dot sepse emisioni jot të grëvish. Dhe ne do të jemi shumë përgatitur që mos danim vllof dhe kishim frikë në imazhin e tyre, do unë mirë kuptoj. A ke parasysh, pra, emisioni im nuk ishte një emision i qetë ku ti mund të bëje bisedë me ftuarin dhe ai të ndiej. Her pas here unë ngacmoja që ata nxirin më të mirën e tyre. Jo të gjithë të nxirnin. Kishte edhe ca që harrinin për shembull, dhe që vazhdojnë sot në treg të jenë suksesshëm. Ishte gjithmonë qëllimi për të nxjerr mirë, të pasur ti ndër vite personazhe që nuk e ke pasur dashje shef dhe i ke ngacmuar me vedje. Jo, asnjëherë. Dua përgjigjet sinqert. Të sinqert po ta them. Mund të kem harruar ndonjë, mund të më kujtosh ti për shembull, po realisht tani që mendoj jo. Unë gjithmonë i kam parë personazhet e mi si vepra arti. Dhe kjo është vlerësimi i madh që mund t'i bëj. Pra, dhe ata të cilët mund të mos jenë të tillë, ose mund të mos kenë imazhin e një vepre arti, unë jam munduar t'i shesti të tillë. Po në një farë mënyre shpesh herë ti me pyetje që i bëje i detyroje që ata tregonin mbase anën e keqe. Po nuk është se i detyroja. Normalisht ne kemi detyrë që publikut të mos i japim vetëm imazhin, të mos i japim vetëm mirazhin, pra iluzionin. Her pasere të japim dhe atë që të japim edhe në një mënyrë edhe anën tjetër të medaljes. Pra okay, Olona është 1 2 3 4, po Olona është edhe 5 6 7 8. Pra, më di që jep të dyja pamjet publikut, publiku ndoshta do më shumë. Dhe prandaj të gjithë ne u tronditëm kur një ditë të bukur erdhi e premtja, nisi sezoni televiziv dhe zona Elir nuk ishte më aty. S'është më në ekran. Edhe për një tronditë të madhe nuk ka pse të kesh më sepse zona Elir deri tani ka bërë 3 televizione, ka filluar në TV-ja. Fillimet e vet aty ka pas. 2003-2004, pastaj kam qenë televizioni 4 vjet. Jo, kam qenë një në klan, një moment, një vit e gjysmë. Pastaj u bësh kuputje vetëm vizion. Pastaj i ka televizioni, pastaj u rikthova prapë në klan, pastaj thuash, nuk është ndonjë
Unë për shumë nuk e kam përjetuar kështu. Në vërtet? Sigurisht mund të i kisha ikur edhe para 3 vjetësh nga klani. Kurse ka ndonjë problem për mua, se thash, shkruaj zotit që ajo është një fëmia ime ai emision dhe kudo që të shkoj ai emision është jam unë, po mendoj që kam unë dëshirë ta bëj, do ta bëj. Kështu që nuk ka rëndësi shumë kanali, të drejtën. Po megjithatë nuk po të shohim në asnjë kanal, dhe kjo është mbasi që e bëri pak më tronditse këtë mungesën. Po edhe tronditse nuk është, nuk duhet të jetë shumë Olona. Ke 20 vite që e shikoni Arjan Çanin në televizion. Problemi është që ne nuk kemi asnjë nga ne nuk është i pazëvendësueshëm. Në kuptimin që tregu po e lebosh, mbushet nga dikush tjetër. Mbushet mirë apo keq, kjo është histori tjetër. Po që s'është një problem në kuptimin, unë nuk e shoh si Thjesht e kam zgjat të periudhë, sepse nga që kam pasur shumë oferta nga disa televizione dhe i kam dhënë vetes, po themi, i kam dhënë vetes kohën e nevojshme që ta mendoj pak mos turre më njëherë që hajde te i pari që më thatë po shkoje, kupton? Do të thon, kam dashur të bëj një lloj kështu, si thuhet në anglisht, break. Kjo është një gjë rrallë. Kjo është një gjë rrallë. Më mëson goca anglisht pas herë prandaj. Megjithatë, unë do të qëndroj edhe pak këtu. Ku dua të qëndrojmë? Të premten u fol që Çani nuk do jetë më në Klan sepse do vi do bëhet një emision tjetër, por për momentin nuk ka një emision në Klan. Se kam iden. Pra, nuk është se pati një ndryshim, ka pasur diçka tjetër nga mbrapa që Çani nuk është më në Klan. A pse ika unë do të thuash ti atje? Dgjoj. A vlen kjo për publikun? S'ka ndonjë vlerë. Unë në përgjithësi deri tani në karrierën time, nuk kam folur asnjëherë kur jam shkëputur nga një vend dhe kam vënë diku tjetër, nuk kam folur asnjëherë se pse e kam bërë. Është në natyrën time që në përgjithësi kur krijon një marrëdhënie me një kanal ose me një person, në momentin që nuk jam më, nuk i marr në përgoj, domethënë nuk duhet i marr në përgoj, realisht. Kështu që mos prit ta them vetë tani sepse kam ikur. Sigurisht që një gjë është e sigurt që marrëdhëniet me ta janë shumë miqësore, njësoj siç ishin dhe kur ikat, mos kemi asnjë problem. Janë arsye të tjera të dorës së tretë që nuk kanë fare asnjë interes për publikun, domethënë. Ti vet, je lodhur në një moment nga zona e lirë? Jo, fare, përkundrazi. Përkundrazi sepse unë atë emision e bëja vetëm një herë në javë. Dhe them drejtën me zipërisat vinte e premtja, pra të thuash energjia ime për ta bërë atë emision mund të ishte që mund të ishte e tillë që po të kisha mundësi kanali për shembull, kushdo kanal, unë mund ta bëja edhe për ditë. Të njëjtin emision. Sigurisht me të ftuar të tjerë me fabula të reja, e kupton, po nuk është se jam lodhur, nuk më lodh fizikisht, as mendërisht kjo. Po, mendërisht më shumë, të konsumon, sepse të merresh për 20 vite me të njëjtët personazhe, të duash të kesh gjithkohësh në emision, vjen një pikë që nuk janë të njëjtët, po dhe kur janë të njëjtët, unë them që prapë janë të njëjtët, janë ndryshëm, sepse nuk jemi asnjëherë të njëjtët fatikisht Olona. Për shembull, siç jam unë sot me ty, nuk nesër kur takohemi prap, po takohemi nesër nuk do jemi i njëjti. Kështu që aq tepër që ndryshon dhe fabula, te emision përveç se promovoja personazhin, mbi të gjitha promovoja ngjarjet. Nga çuç bëhet njëherë se po merresh me mua, di që emisioni jot. Kur të nisi zonë e lirë. Do vishti? Po patjetër që do vi. Se do më shpjegosh, mua më bëj qefin fakt tani që je vetëm, sepse thënë drejt nuk shifja dot ashtu në grup. Po tani je vetëm vërtet, nuk jam në grup. Vetëm. Po un dat shumë e shërmë. Un dam si ti me Klanin, pajisht. Miqësisht. A e ruan miqësinë? Absolutisht. Ah, dakor. Po nuk është fake, e keni për vërtet. Jo, e kemi për vërtet, patjetër. Ose unë kam fake. Vazhdo të shoh ndryshimin. Ah, okay, jo. Po ç'ke tani? Se un sa do ikja që ande. Dakor. Pse më kthem prap? Do qartësojmë se çfarë thashë themet vogla. U fol që Çani të shkojë në ABC News. Por nuk të pam aty. Jo. Jo. Është vërtet. Nuk do jesh aty. Apo nuk e ke marrë vendimin? Nuk e di akoma, po mos prit ta them se ku do jem. Realisht nuk ta them dot. Okej, ku nuk je dhe është e sigurt, po pati thashë theme që do ishte Top Channel dhe do të bëheshe drejtori informacionit në vend të Sokol Ballës, do merrje emisionin që tashmë e ka Grida. Jo, nuk. Jo, ishte një kërkesë nga Topi, po jo për të bërë këtë. Jo për drejtori informacioni. Po për të bërë një emision. Për të bërë gjë tjetër, po nuk u bën ajo. Pse nuk bën? Jo, nuk u bë, jo, u bë, problemi është që si isha unë i bindur. Pse? Po të thash pra se tani un kam luksin që ti jap kohë pak vetes që të mos bëj kështu, mos nxitoj.
Se tani fillon 20 vjeçari dyta Olona, s'të shpjegoj atë. Ne mos shpjegoj atë, tani ti do më shpjegosh. Po pra, pasi ke kaluar 20 vjet të sëndet duke bërë një emision pa ndërprerje, ka moment caktuar që kur vjen, kur mbaron 20 vjeçari, thonë kështu kam 20 vjeçar, do të lloj 20 vjeçari i ri. Atëherë te ky i ri u të paktën të jap 3-4 muaj kohë vetes për ta menduar apo jo. Nuk isha më kupton. Po të kuptoj shumë mirë. Fiks kjo është, nuk ka asnjë paragjykim. Përveç televizionit, ti mendon ta sjellësh vetë riformatuar me ndonjë ndryshim në zonë lirë? Jo, për momentin mund të fillojë në një studio të vogël si kjo tondja. Pra s'do jetë kaq e madhe sa çka qënte e plani, për arsye teknike, jo se unë të madhe doja në fakt. Mund të jetë një studio të vogël, po do jetë kështu, do ta them prapë anglisht, working, si quhet? Work in progress? Po. Që do thotë? Që në vazhdimsi do zgjerohet, sepse do punohet. Bile kështu do dalë, zonë lirë, work in progress. Ah, okay, ja, e morëm vesh. Do filloni një vend kështu për tu, sepse pastaj pritet surprizë e madhe, kupton? E pas këtë. Vetë një gjë pa para Olona, dëgjoj, përgatitu se dëgjoj kur ta shofësh. Jo kjo work in progress, ose kjo do të jetë gjë e thjeshtë. Po, për rikthimi i madh i fare. A do jetë Olona dëgjoj, atje do ta mbash veten zemra. Se atje ti mund të biesh kështu sa ta shoh. Prapë do përplasesh në tokë. Je ulur te kolltuku psikologut. Po pra, e vura rekte që jo i psikologut, i psikanalistit është këta mend tamam. Po. Se psikologu nuk ka kështu kolltuk që ti e di. Ka qenë më përpara ai ulur në kolltukun e psikologut? Jo, jo asnjëherë, jo. Jo sepse ku të kemi qenë? Bërë njëri tjetër? Në Francë, për shembull. Në ndonjë emision? Jo, të psikologu. Ah, kam vajtë psikanalisti, jo, jo. Asnjëherë. S'ke pas nevojë? S'kam shumë nevojë, jo, nuk kam nevojë atilla. Ke pasur gjithmonë çdo gjë? Kam një ekuilibër, po kam një ekuilibër në. Si e ke gjetur? Po sa them do tani si e kam gjetur, se është proces shumë i gjatë, kam vështirë, nuk është se e kam në qëllim. Nuk është se jam përpjekur për ta gjetur, po. Po sepse të gjesh ekuilibrin është një nga gjërat më të vështira ne, dhe pak njerëz e arrin. Prandaj do të kam pasur shansin të rri me njerëz të zgjuar në momentin e dur, me njerëz të mëshur, kur kam qenë i ri, me njerëz të lexuar shumë, që i kam dëgjuar shumë, i kam pyetur. Unë jam i ri që nuk para flas, unë bëj pyetje. Edhe tani për shkak këtu e kam vështirë, dua vdes të pyes tani ty, po të respektoj se është emisioni jot. Kështu që nga natyra Aulona unë gjithmonë sa herë që ulem me dikë, gjithmonë dua ta pyes, nuk dua të bëj logore, fillo të flas fund të jap, të them shiko bëk kështu bashkë, pse kështu se ashtu. Jo, e bëj shumë rrallë atë. Kështu që kjo më ka ndihmuar duke pyetur njerëzit dhe në edhe në jetën e përditshme. Ti merr shumë informacion. Mm-hmm. Nuk po them nga libra që kemi lexuar, kemi qenë të rinj, nga frëngjishtja që më ka ndihmuar shumë. Sepse un ka pas fatin që në kohën që Shqipëria ishte akoma e mbytur, unë studioja një gjuhë, ku kisha mundësi të lexoja libra të asaj gjuhe, të tjerës, ato libra si ishin përkthyer në shqip. Pra se thua, i përkas kësaj kategorie privilegjuar njerëzi, shumë pak e kishin atë kohë në fakt. Pastaj i ka vënë në Francë dhe pastaj dikush më tha Arian, kujdes sepse jeta nuk është asa që bukur dhe asa që shumtuar sa na duket. Dhe ti kuptova që në fakt më mirë të jesh në mes, që mos i kesh këtë lloj përmbysje, këtë lloj goditjesh, e kupton? Kështu që kjo gjë dhe shumë të tjera më kanë bërë që të krijoj këtë ekuilibrin që më pyeti se si e kam gjetur. Ke patur ti goditje të forta, cili ka qenë momenti më i vështirë për ty në jetë? Goditja në shkuptim, është goditja e brendshme psikologjike apo? Po. Deri tani jo, realisht. Se goditjet të forta në përgjithësi kur dëgjon njerëzit që flasin goditje të forta ose janë të goditur nga ndonjë sëmundje. Kur them goditje e kam fjalën. Se ke për këto fizike. Tronditje, një moment i vështirë, psikologji. Shpirtërore, të vështira. Tani që po e mendoj, shqyqy zotit them jo. Tani po mendoj këta njerëz të mi të afër që kam unë, se njerëz më të afër dhjetë kush janë, janë prindrit, se tu është familje jote parë dhe familje dyta për jo. Ti e lidhë zhëgjë vetëm me shëndetin, për ty vështirësit... Digjo Arjanin, unë mendoj që njerëzit përgjithsi, shiko, nuk të se e lidh me shëndetin, po me që ti po më pyet, me se unë se mendoj fara atë pjesë. Po me që më pyet ke pas goditje. Po, sepse një moment i vështirë për shembull mund të jetë pra, kur mbeta pa pyetje pra. Kur mbeta pa lek, kur nuk isha i sigurt kur ika nga Atlani dhe nuk isha i sigurt ku do shkoja. Kur kjo është gjë fare tani, se tani unë mund të rritë pa punuar, sepse i kam bërë ato lek për të jetuar pa punuar. S'u blen fare. Legu letër. Jo, letër jo, se, po shqyqyë zotin që kam qenë paguar mirë, sepse ka qenë është një emision shumë i ndjekur, dhe reklama ka qenë aqe madhe, dhe unë kam qenë aqe mirë i paguar, sa që s'kam probleme tila, dhe unë tani nuk punoj më për sepse kam nevoj, unë punoj sepse kam të shirë. Në fakt shumë kam punuar gjithë kohën, përveç një moment në fillim fare, që të punoja për në zirë rogën. Po këte kam kaluar në Paris, kur isha i ri, atje u sërvita shumë,
Se kur da këtu në Tiranë më duk si loje, kupton? Në Paris nga që isha vetëm, më detyrohesha të shkoja në një punë dhe atje bëja një punë interesante shumë. Çfarë pune? Shoqëroja turistët në këto anije që janë në Senë, ke parasysh në lumë në shoqëroja turistët, nga që fisja greqisht, italisht, frëngjisht po e po, po flas për të dyja, kur vinin grupe turistë shumë grek dhe italian, francezët e shkret nga që nuk kështë se flasin shumë gjithë uaja, op, ju duka interesant, më thanë këtë djani të marim të fusim këtu të kjo, sepse na shëqeron këta. Unë i mire shëqeroj, thosha ullu një këtu ullja, dhe isha 20 vjeç, isha 21 vjeç. Cili është mësimi më i mirë që ti ke marë gjatë jetesës në Francë? Mësimi që kam marë unë, në fakt, Alona Bremi që dhe bërë këtë pyetje, është që mos prit asnjëherë që tjetri të nxjerrë nga halli. Mësimi që kam marrë unë, kur isha atje, se që zoti që e mora herët, se ka thënë moshën time që nuk e din akoma, është që që ne jemi vetëm në këtë botë, se cili nga ne, jemi vetëm, po vetëm fare, na duke sikur jemi të rrethuar me njerëz. Dhe që vetëm mund të rëballojmë jetën. Asnjëherë mos mendojmë që tjetri do na japë një dorë, do na ndihmojë. Asnjëherë. Ky është mësimi më i mirë që mendoj unë, më i vlefshëm për mua, se pastaj secili. Po, për çanin, për ty po flasim. Për mua kjo është, po. Po si e mësove ti këtë? Atje pra. Atje mora sinjalet e para, po. Çfarë ndodhi? Ç'të bëri ta kuptosh? Po një incident i vogël fare, një pse thuash, kisha një shef unë atje. Se unë isha thjesht një shoqërues i thjesht. Edhe ishte me prime time puna, nuk është se punoja gjithë ditën, unë punoja pas ditës. Nga ora 4 pas dite, deri 12 natës. Dhe tipi nuk e di se këtë se mbaj mendani se çfarë bërtë. Ke bënë një budalliku, nuk e di, ka vajt me vonesa, si janë paraqitur në momentin e duhur kur erdhën këta, unë si isha atje, tipi që unë nxef, si ka mundsi ku ishe, do të ishe këtu. Ke parasysh se dhe ku diun se më tha një gjë fyje, se ku diun më shau, tha një gjë, tha do të thon diçka, po flasim për një histori të para shumë viteve që mos ta nxjerrim moshën. Jo, mos ne nxjerrim, të them, mos ka problem fare. Jo, në vitet 91, pra sa i bje, 92? Gati 30 vite. A, bravo. Dhe unë tani që fyje më sedër, qëfar idioti. Pse më tha mua tipi këshu? Si arriti e i të më thotë mua këshu? Që unë bërën gjithë vogël, pa dashje. Dhe unë tani, unë djeve aq i fyër, për të kuptuar se idiot është njeri unë nga njerë, se që shkoj dhe me zi pres pronarën e maf, një burë plaka i shkredit 80 vjeç, një super milionera e, kështë nga të pasuri që kishtë ato anijet, e të rëshgonde nga familja gjithë jetën, bato mushqio në ato. Për ata që shkojnë për turistit dhe në Paris, me sigurit kanë hipur atje, se të shumë të famshme. Edhe i them, zotri Filani, i them, ku di undere se nga mëruar dhe emër, kështë i them më ndodhi, ju lutem do të ndërjuni, se kjo është e pa... Se unë kujtoja se isha në një vënd, në vëndin e drejtet e njeriu, ku njerëzit kanë dignitet, ku nuk duhet të fyën anë diktej. Se isha mësua me libra, isha lezuar. Pra ne kujdes, parantez, mos besoni asë njerë ato që mësën në shkollë. Dhe i thëmë këshu më abeti, më thotë, biri më thotë, sa vjeqë e ti, thashëm. Nga jeti, thotë, thashëm, jam nga Shqipëria. A i brisë kërë njifë, në faktë, herë parë që ti gjonë dhe si, thotë. Po si shë më abeti, më thakë këshu, i thashëm. Po se ti më thëmë mua, me ndonë që nga që je vetëm 500 metra nga kullë e Parisit, ishte nata dhe, ishte ndryshuar që shumë e bukur. Dhe ti me ndonë tha se egziston digniteti, i tha me jetë. Se ta shumë a i më fyonë digniteti. Tani, këto që them unë, ata që më digjojnë që janë 20 vjeqë, bëmish digjojnë, se janë i bindu që në mos Paris diku tjetër, të unë Tiranë, do t'ju ndodhë kjo gjë, pa në tjetën përgatitur. Nuk egziston kjo gjë ta. Nuk egziston kjo gjë ta. Gjitha këto që ju thonë, tha, jo e drejta jote, e drejta njeriut, kjo, respekti, digniteti, kjo, janë të gjitha bullshit, tha. Janë të gjitha për të shplarë trurin e njerëzve. E vetë një gjë që egziston, tha, është dominimi, është pushteti. Unë kam pushtet të shtyp kokon, ti ke pushtet më shtyp kokon, është ka që të jeshtë. Dhe një jetë, në qose nuk ke këtë gjë si orientus në mëndje, të shgënje është gjithmonë nga humanët. Dhe kjo gjë ishte një klik, se tu ashtë, ishte një gjë e vogël që më bëri pasat të kuptoja, se nuk rëse e kuptoja me njerë. Në kalim në kohës, thori i këthejnë kështu si mirashe, ke parasysh i këthejnë dhe thua, a, tani i kuptova pëse ma tha këtë gjë.
Dhe ti ke qenë imun ndaj zhgënjimeve gjatë këtyre viteve nga episode më? Po, pra, sepse nuk është i vetëm një episod, unë të përmenda këtë sepse është simbolik. Janë disa të vogla që të bëjnë të... Për nga do njerë njerëzit në përgjithësi janë të pavëmendshëm. Nga do njerë ju kalojnë kaq gjëra të mira para syve, se thua, kaq mesazhe interesante, sa që ka ca njerëz që i kapin dhe i shfrytëzojnë për të rregulluar jetën e tyre, ka ca të tjerë që i lënë të ikin. Ky është ndryshimi. Ti duket gjithmonë si personazhi që je imun ndaj gjykimit të njerëzve, ndaj komenteve, ndaj gjërave që thonë për ty. Vërtet i tillë është çane? Jam në 99% të rasteve po. Nuk ka pas momente ku ti ndonjëherë mund të jesh lënduar nga diçka që dikush ka thënë për ty? Jo, nuk ka pasur sepse unë këtë gjë e kam kuptuar prapë thash mua Franca më kanë ndihmuar shumë në atë moshë. Duke qenë se kam punuar edhe më shumë nga star francezë që pas fikja atje, kam qenë në kontakt me ta, arrinim, hanim dreka darka bashkë, dëgjoja eksperiencat e tyre, edhe pse atë nuk ekziston rrjetet sociale, po intriga ekzistonte gjithmonë. Në një formë tjetër, apo nuk ka rëndësi. Kam kuptuar këtë gjë që çfarë do të bësh në këtë jetë, dikush do dalë gjithmonë, do jetë gjithmonë dikush që do të shajë, që do të fyej, do të bëjë sepse është humanët janë të tillë. Raca, si thua, humanoidët janë të tillë. Ora, nuk i kanë lindur kështu dhe ky që dhe kështu do të zhduken një ditë që do të zhduket ky planet. Pra si thua, nuk mund të kërkosh nga humanët të respektojnë gjithmonë, të duan, të mbështesin. Jo, humanët të shkelin dhe me këmbë, dhe të urrejnë, dhe të shajnë, dhe më thash të them, pra, nëse e kupton këtë ingranazh, këtë raport, vi një moment shumë shpejt që ti s'ke arsye të zhgënjesh më. Bile përkundër, ajo të kthehet tek kënaqësi, thua sa më shumë më shajnë, aq më shumë më duan, që do thot, aq më shumë më paguajnë, që do thot, aq më i pasur bëhen, pra, duhet ta kthesh në pikë të fortë, jo në pikë të dobët. Unë njoh shumë njerëz të beton dhe vazhdoj të çuditem akoma se ja u them këtë gjë. Shumë njerëz që ti vetë njeh, janë njerëz mediatik, po pra, që për shembull, erë pas herë kur takon më thon jam shumë i fyer sepse filani më ka shkruar ky portal tha kështu, portal anonime për shembull. Pastaj nxjerrin këto gjëra ndërkohë që unë si kam thën, ose kam thën ndryshe atë. Dhe vazhdon e vuajnë këtë gjë. E vuajnë këtë gjë dhe mua vjen për të qeshur pas herë. Munduan të mos qesh se nuk dua ti lëndoj, po them si kam mundësi të kuptoj që ky është një shans. Dikush po merret me ty. Dhe ti këtë të shfrytëzosh, është një super reklam fala si po të bëjnë. Po ta shofësh kështu, më beso se nuk jam duke ekzagjeruar. Kjo është po ta shofësh kështu, ke shpëtuar. Pra, duhet dhe këtu nuk është për të bërë cinikum, po është për të thënë një të vërtet, nuk ekzistojnë të tjerët, Aulona. Të tjerët nuk ekzistojnë. Të tjerët janë thjesht mënyra që ti të arrish atje ku do ti. Nuk ekzistojnë. Po i more seriozisht, bie në kursin e tyre. Po i pesi kavje laboratorit, të cilat mund t'i përdorësh për të arritur eksperimentin tënd në jetë, ti i ke shkerur me këmbë. Duke si e thjesht, kërkon një punë të brendshme për të arritur, sigurisht, nuk është kaq e thjesht. Se po ishte kaq e thjesht do kishin të gjithë. Po mund të them që ai që do ta shofit, mundohet ta shofi kështu, duhet të lexojë diçka më shumë, duhet të kuptojë mekanizmin, duhet të ulet me njerëz smart, e ke parasysh? Unë kështu mendoj. Tani ti po më bën të jap këshilla falas pa pagesë dhe kjo është gjë shumë e keqe që po bëj. Është shumë e rëndë kjo. Po pse të ndihmojmë edhe ne pak këtë audiencë jo, të popullin? Unë nuk dua fare të ndihmoj. Nuk do, fare. Sepse ti dhe humanizmi keni fare lidhje. Nuk ka lidhje, sepse dhe ata nuk më duan zemë. Kush nuk të do? Askush nuk të do. Akoma se kupton sa po ta thash ti, prap gapove. Mirë, shiko tani. Askush nuk të do. Askush. Atë të gjithë ata që ti mendon se të duan thjesht të marrin energjinë tënde, Aulona, mos e harro këtë gjë. Duan secili kërkon të thithë energjinë. Ne nuk jemi Robinson Crusoe, që jeton secili më vete dhe ne do jemi. Është hipokrizi, gjithë kjo bashkëtesë shikon ti mes humanoidëve, është një hipokrizi që mos ket luftë civile. Një moment caktuar, sikur kjo për një moment të thyhet ky kod, ti do shohësh se si ata han njëri tjetrin të gjallë. Nuk ke ti një mik të ngushtë, një mike të ngushtë. Janë iluzione të gjitha. Nuk ekzistojnë pra, dëgjoj Arianën. Ose janë të përkohshme. Janë shumë përkohshme. Po për ajse Aziatin. Ka patjetër. Ka marrëdhënie që janë të po, sinqerta, po, po, të forta. Po, maksimumi 6 orë, 7 orë, po. Jo më shumë. Vlen kjo edhe në një martesë? Po patjetër, gjithandaj vlen kjo. Përveç kalamajve i skeçi bën, sepse nuk i zgjat, në kuptimin që po ti zgjat ti bësh, po pastaj ata
janë detyruar se të kanë print. Dhe me ata ke një marrëdhënie dozdoti që është e përjetshme, sido që të vi puna. Ke parasysh me fëmijën, edhe me prindin tënd. Ke parasysh, kjo është një marrëdhënie që nuk e është qytetërim me tipian, kshu ka qenë, kshu do vazhdoj të jetë, besoj. Megjithëse mund ndryshoj tani me hyrjen e prindit 1, prindit 2 me këto tmerre dhe mund ndryshoj. Kjo gjë po çon sika. Pse i shikon si tmerre? Tmerre janë këto, po çon sika. Po pse? Nuk futemi këtu se është historie gjatë, dëgjoj Ariane. Po e di nga ajo është mua më habitë se ti e thua ti këtë, se pritet që nga sepse është biznes prandaj. Është jashtë çdo lloj limiti, më kupton Ariane? Oh, po pse mos kemë ne një fëmijë thon dy gjë me njëri tjetrin? A kush do bëhet mami? Tani çon sika, do nuk jam kundër me le ti bëjnë. Promovimi më shqetëson shumë, që dalin në piedestal. Këtë nuk duroj dot. Jo vetëm nga këta, po nga të gjithë. Te promovimi pra te hapja bythësh. Kjo që ke bezdishme që ta shpif pak. Ti në zonë e lirë do të kishe, të kuptoj, po ti në zonë kur thua promovimi pra njerëzit që nxjerrin në ekran un X Y edhe ti. Po un bëj debat kur i ftoj. Nuk ata nuk kalojnë thjesht te un kështu, të kalojnë vetë ikin. Un bëj debat, pra gjithmonë ka një debatues përballë që nuk është dakord. Kështu po, kështu ka vlerë. Po se s'do të futem fare te kjo pjesë, se unë nuk i parajgjykoj, jam njëri i lirë, ti e di. Prandaj hapitem, kur e thua ti them po, ç'do thon të tjerët? Ishte një batut me që më the, me që po flisim, që thash për një prindi dy dhe ti the hop, të shijoj ajo pjesë. Po. Po pra, sepse bota e ka jetuar shumë mirë dhe pak të pra. Tani këto të gjitha, nëse ti mendon që janë të domosdoshme, okej, do vinë që sa janë të domosdoshme. Po kam përshimin se janë të stisura, janë të shof biznes, mbrapa çdo lëvizje të tjilë, ka një biznes, pra ka para që... Si e ke marrë dhënien me vajzën? Flet me të për çdo gjë? Ikë 20 minuta. e fundit. Po jam kurioze, një baba i lirë? Vdes për vajzën, e dua shumë. Jam addiktit. Ajo më intereson të di të marrëdhënia që ke ky Ariani i lirë që flet pa komplekse, pa tabu. Është i tillë edhe në marrëdhënie? Jam i kujdesshëm, e pe që s'përdor asnjë fjalë të keqe? Po, absolutisht. Jo se ngatrohet ndonjëherë, apo se ai është vulgar, nuk jam vulgar. Për një mendje të hollë, e kupton shumë mirë që un jam në nivel i lartë shumë komunikimi apo jo. Absolutisht. Ose ka ca idiot që thonë që apo se çani është. E shikon që ke rënë. Jo, po pre kjesem, edhe ti. Edhe një papa, un pastaj këta i përdor pra. Se un mbi këta fitoj para. Mbi këta që më shajnë, mund të shpjegova fenomenin, më kujdes. Un arriti ndaj pra. Arriti ndaj dhe i përdor. Pra nuk bie brenda, pra nuk jam, po nuk mërzitem. Nuk kritë qash në shtëpi apo jo, çfarë më than. Un kënaqem, po duash ti, ne mund të flisim pafund për këtë, se un vdes të flas për këtë. Janë kavjet e mia, gjithë kavjet pra. Të gjitha ata që të shajnë ty. Dhe që më dashurojnë kostisht. Po nuk më the. Se si je si baba. Shumë i mirë pra. Super. Në komunikim. I papar. Në marrëdhënie. Flet për çdo gjë me vajzën, dihet ajo komode që vi. Po edhe vajzën bi pyetja un pra, shikon? Pyetja bi vajzës. Nuk e loft me mua vetë. Nuk e loft ti them ti jap këshilla e kështu budalliqe, e kupton? Kam qef ta pyes ta kuptoj çfarë mendon ajo për botën, si ishte gjëra. Është e vogël, është 12 vjeç, kështu që. 12 vjeç po. Qoftë e rritur. A më se kalamash 12 vjeç tani, mos eksagjero Luna. Kalamash, po këto 12 vjeçaret e sot, me të 8 vjeçaret që i kam unë vajzën, të bëjnë ca pyetje, të kapin njëra ashtu pa përgatitur, saqë Po prap fëmijë janë prap. Besoj Darian, janë prap fëmijë, beson mua. E mendon ndonjëherë që ajo të jetojë jashtë, do doje që ajo të jetonte jashtë? Do doja po të merrte edhe mua me vete. Ti e mendon? Bishë akam, bishë akam. Që të rikthehesh për shembull në Francë, besoj po ta lije Shqipërinë për Francën. Jo, në Francë, jo, nuk e kemi. Jo? Vërtet? Ti e di tani cili është vendi që mund të jetoj unë? Jo. S'më ke ndjek më vëmendje. Breshia, jo. Ah, po e di që ke një dashuri të madhe për Greqinë, po? Kam vetëm atë. Ke bler në një vilë atje? Jo. Akoma. Ja nuk blej gjë. Po nuk kam aq shumë lek për të bler dhe atje. Se çfarë dolën ca nëpër portale që blek e bler, këtu ke bler ca vila. Dani, dani, tilla. Sa më shumë dani aq mirë është. Sa më shumë lajme tilla dani aq mirë është. Kaq që kishim këtë pjesën e psikologut. Tani ku do ikim? Tani do bëjmë një lojë të vogël fare këtu. Këtu do jemi? Po, këtu do jemi, po. Ja, tani do shkojmë tek taksirat e javës. Sa të vinë ato? Pse ke emocione?
Emocione, se emocionova unë. Janë, është një loje thjesht fare. Unë do të them disa fraza që janë bërë super virale në kohën kur nuk ekzistonte viraliteti dhe rrjetet sociale, nga personazhe që kanë qëndruar në emisionin të. Te zonë lirë. Te zonë lirë, dhe ti do më gjesh se cili ka qenë personazhi që e ka thënë këtë fjalë. Nëse fiton dhe i gjen të pesta ose 2, 3, 3, ti do... 5 janë. 5 janë, ti do gjesh 3. Që të fitoj. Që të fitoj. Po që fitoj unë? Do të qerasim te bari. Na, dakor. Nëse hum, do t'i dërgosh një mesazh, më fal, vetëm më fal. Kujt? Gruas tënde. A ti dërgoj pufit mesazh? Vetëm më fal. Po pse? Po se çdo njeri që vjen bën këtë gjë, domethënë, po humbe. Po un bëj se ja çoj pufit. Po ja çoj diku tjetër. Tani. A, mi dakor, domethënë, është pjesë e lojës kjo. Pjesë e lojës, ne duam që t'ia çuash gru, t'ia çuash gruas. Po pse mos të pëlqeu ty? Po mbyllë morgojën aty dhe ik. Ose ik. Idiot. Nuk dua ndihmë këtë. Tani këtë, këto janë gjëra që i thon këtë ftuarit jo unë. Po, po i ftuarit pra, do të gjesh stili ftuar tani kam. Ku ky është Kastrozisi? Kjo është më, kjo është më famshme. Bravo, bravo. Kjo është Kastrozisi që ja thot atij shkretit piktorit të Alindit. Tu vuan njerëzit për bukën e gojës. Po mos ha bukë mor plak, ha fruta deti, ndonjë gjë tjetër. Këtë e thot të gjithën ky personi? Po. Diçka më kujtohet, po s'fon vjen në mend, s'fon po më del fare tani cili është më thënë. Nuk ta them mund të nxjerrim foton dhe mbase me po ta shohim. Po nxjerrë foton, po nxjerrë foton mbaroj. Jo, e quhet nuk quhet e gjetur po. A po këtë zojë mbaja mend kurun. Kush është ky? Kush është ky? DJ ambasador. Jo, se mbaj mend. Realisht. Se mbaj mend që e ke pasë ftuar fare në emision? Jo, se mbaj mend. Po kjo shpreha është shumë e famshme. Ti do të poshtërosh publikisht mua tani? Do të më ulësh figurën me këto mesazhe? Unë ja çaja zorrë tani aty po të ma thoshte atë gjë përballë. O bo bo, këto do jetë, këtu do jetë një nga ata uqrit. Një personazh ti e ke nxjerr. Çfarë në zorrë janë këta uqrit të thmeshëm? Ha? Është një nga këta uqrit apo jo? Po po. E gjeta domethën. Po cili ujk është mos më thuaj se nuk e mbaj më. A, jo nuk është ujk ky. Po. Ky është vampiri. A vampiri po. Po vampiri, ky është i lezeshëm shumë. Apo se gjeta edhe këtu, do gjeta. Se gjeta edhe këtë. Po ky shiko, ky ka botuta. Ka botuta më të bukura se kjo që the ti, ha? Kjo ka perla tjera, po shumë si ka kalojmë, jo vëdajnë si majmën. Faleminderit për kaq, po iki nga emisioni se kam gocën në kopësht. Kjo të jetë gocë, është zonjush kjo që jo. Ka kam, është, ma, është shumë të kjo. Janë të gjithë shumë. U, një sekunde, di unë kush është kjo, për i prisë më kujtohet. Po, se kjo iku e ka tha kotë që kam gocën në kopësht, që ishte alibise. Nuk e se të unë djejë fyrë, kjo është një aktor, një sekundë tani. Priti kujtoj emrin, se me morja ime t'i di që ka ikur për kumbla ka ko. Ky është një aktor, Brun. Po, po më në haroj emrin gjithmonë ati. Me A i fillon. Me A, për një sekundë, ky edhe, edhe bashortin e ka aktore. Me për tani t'i jenëzore. A, jo, nuk është ky. Brun ishte. A, jo, po, jo, po ky është muzikant atë. Altin Tirona. Jo, jo, nga Troja atëre, nuk është. Se ka ikur dhe ky për gocën që ka. Po, në kopë është. Po këti pse imbeti qefi, se ti i ke parë në kështë këtu. E, nuk e mbaj më. Në plasi, ha, të gjithë. Gjithë si tre nuk i gjete, kështë që mesajin falë dhe ja qosh dikujt. Dakor. Zgjidhe vetë. I fundit, budala nuk është fjale keqe. Më lërë të të mbush mendjen që ti e budal. U, ky është ky moj, ky budala i Elbasanit. Ky Elbasalli është një budala që merret me gjuhën. Me gjuhën shqipe. Se deri tani kështu ke thënë, po s'ke gjetë asnjërin. Është një tullac. Ja pra ky, ja shikon? Ja. Ta thash? Mafia në gjuhës. Agron Dalipaj. E gjeta këtë. Ta shkojmë në pim një gotë bari dhe vazhdojmë. Ata ata ja bile. Ata ato të paguajnë gjithmonë. Këtu jemi tek Banaku më i famshëm në Shqipëri. Ta themi se ku jemi? Po ta themi. Ku jemi? Ku jemi? Ku? Banak. Po që banak është? Banaku i natër me Ulonën. I mirë, po ku ndodhe ti banak? Në më të në televizion. E ka të papar banakun. Këtu jemi, këtu. Si ke marrë dhënje ti me pijen? Qa do pish njerë, prit? Qa do pish? Duhet, është me detyrim? Është. Vërtet? Të japu një gotë edhe ti mos ta pish? Në një whisky. Një whisky. Një Jack. Të shofëm se unë, okej, okay, ja, një Jack. Ta një të ngell hatri që unë whisky në ta hedhë në një gotë që sështë për whisky? Fare. Okej, okay. Se s'ja ka marrë dorën akoma si që duhet kjo këtu. S'pëlqen shumë ajo gota. Dëgjoj. Ja hidhet kjo. Okej. Okay. Është kjo. Do të hedhë akull madje. Si ke marrëdhëniet me pijen? Jo, s'kam pas një marrëdhënie të mira Aurora me pijen. Ç'u do thot? Nuk është se jam mund të jetoj edhe pa pirë me fjalë.
fare fare? Po, fare fare, po. Po mirë, se ti jetë në natës e ke frekuentuar? Po, shumë, para shumë kohësh, po. Si e bëja? Ups! Ska i, ska i. Shumë. Mi. Rofsh. Si e bëja kur dilje? A i këzuar, orëra, mirë se të gjera. Mirë se më erdhe. Sukses. Ti vetë nuk pigjera? Do pi, pa tjetër, pa tjetër, shë do pi dhe unë e qikë, si jo. Ti qa pi? Unë këshu gjera të mbla, të leta, se i kam blen edhe unë, nuk pi më, tani që bëj jetën këshu healthy. Si e bëje kur dilën për para? Me? A i këzuar? Pien. Se gjitha natës nuk përbalohet. Pajnë qik alkohol. Në i gotë verë. Po në klab? Ku të në i gin tonik, në i vodka lemon, në i gjithë shumë? Gjitha atleta. Jo, nuk jam shumë i në një whisky. Po këtu, kushdo që ullet e kujbari, tregon një histori të lezeqme, një histori cikletshme në base, kur ka qenë më shumë tap. Hera që ti e bërë më tap. S'kam qenë, jo, nuk bëjmë tap. A, u tani... Po të bëtonë, nuk bëjmë se nuk... Do të thënë, kur them së bëjmë, kam pjane që mund të kemë me këzajruar ndo një herë, shumë rallë, dhe ati më dhëmë koka, fillon më dhëmë koka, pa nuk bëjmë fare njerëz i zaurish kur pinë, kam dëgjuar që vini qef, apo jo. Unë kam gjë kundër ta, pra. Bën sherrë ti? E nxjerr me gjëra të tjera. Në çfarë? Po unë për shembull gjithë jetën kam pasur dëshirë të thyej vazë dhe luleve. Ke parasysh, më pëlqen shumë zhurma kur ato thyen. Ke parasysh një vazë me lule që është mbushur me ve? Po jo vazë lule falso, fake, vazë lule tamam. Dhe ku ka mundësi që gjej vazë lule për shembull? Në atë moment kur duhet të nxjerrë energji negative, se ti e di që humanoidi të kanë energji negative, duhet të nxjerrin apo jo. Se cilin e nxjerrin në forma ndryshme, dikur mbajmë, dikur, jo tani. Nxjerrja tek to kisha dëshirë se bërqente shumë zhurma kur thyej vazo. Kur thyet vazo, e kemi thënë vazo është ka një. Edhe është vërtet që ka një. Ka një zhurmë shumë të bukur, një zhurmë pak si të mbytur kështu si ka një zhurmë si e kështu edhe bia i veu kështu dhe ja mua më. Tani pyetja është që si ja bëje se jo gjithmonë kemi vazo për rreth që të nxjerrim nervat. Shkoja gjëja vazo, shumë marr gjithandaj ka vazo lulësh, po që se shikoj me vëmendje, gjithandaj ku je. Wow. Zakonisht ku ke energji negative je në një vend nuk je vetëm në pyll, do të them. Po. Vazo? Vazo kaka. Ja, më përqim. Edhe këtu ku jemi ne, për shumë, ke vazërure sa duash të jashtë. Nuk e vajtur asë njëherë dhe në atë pikësat? Jo, ja, po tani kam vite që nuk kam me energjine negative ku kam e nëzirë gjatë vrapit. Bëm vrap. Se vrapoj shumë, po dhe aje nëzirë gjitha atje. Në fakt e është vërre edhe në ekran që u dopsove, një jetë më të shëndechme. Qërë ndodhe? Pa ta një moment që u ashtu shumë u fryve më shumë se duhet. Ta vim bje këmbë shumë, ke parasysh sa budalliqe, sa ato kriprat, nëse duket trupi njeriu, ose i ashtu vet, i... Se them, i përfit vet, ose i ato e precipitoj në përgjimtyr. Është një loj acidi urik që kryohet, që rritet një gjak, një loj një gjetë meshme, ku të dhëmin këmbët e pasere nuk lëviz do, dhe a kanë shumë të përgjësisht, ndodh të meshku në shumë të femrat, kjo kam dëgjua nga mjekët, e pash që su ishte një tepri nga ajo jetë, edhe me atë rast, po një vizitë vogël më tha doktori duhet të heqësh ca pushqime pa që duhet të hash më ata mishin këto fruta e detit të budalliqet. Alkoholi thotë do të heqësh urgjente sepse ajo të dhe që nga një moment thash atë që tregova pak më parë, çdo gjë e keqe që vjen në jetë gjithmonë sjell një gjë të mirë. Thash, a janë ky është momenti i riktheu te vrapi, sa unë vrapin e kisha bërë dikur, po me kështu. Me hapë. Dhe që në atë moment u riktheva pasaj dhe kam hequr, a ishte një nga kënaqësitë më të madhe, një nga sfidat e mia me veten time, jo me të tjerët. Kur hoqa brenda vitit kam hequr 36 kg. Ajo që perë e papar. Wow. Sigurisht me ula ushqimin shumë, u hoq ikën darka këto alkooli, butalliqe këto të gjitha. Jetë rregull, vrap, edhe nuk ka gjë më të themu nuk ka gjë më të ndoshta më të vërtetë sa ku shikon ku shikon me kalimin e ditëve dhe të javëve se si ti tret në jamin tënd për shkak. Po jo duke përdorur gjëra ekstra, jo duke futur gjëra në trup, duke hequr ti me një lloj vullnetie, ke parasysh të do të thënë që unë do t'i arrit ta bëj këtë gjë. Që duke si budallik në thelbe, kupton se më ke inatin. Po në fakt sfida më madhe me veten tënde është gjithmonë. Bravo. Ma morën nga goja. Të trëm ty Arjan mosha që ikën, dekja. Jo, nuk më trëm, jo. S'kam shumë nga këto gjëra fare, s'kam fare. S'kam se unë jetoj shumë të tashme, nuk jetoj asme të kaluarën, asme projektojmë shumë të ardhme, në kuptonë, se nëse duket, kemi kuptuar këtë, pra që
nuk jam vlenë bësh plane në jetë. Plane kështu kuptimin, plane bën se ku diun do lësh një takim pas njave me filanin, do kapur ca lek këtu, pastaj do vesh të bësh një projekt atje, pastaj do merresh me fëmijën se do të çosh diku këtu, pa këto plane dakord, po ka fjalën nuk jam vlenë të projektosh shumë në gjëra madhore se ne sot jemi, nesër s'jemi, e kupton. Kështu që unë them që duhet të jetuar e tashmja me plot. Je i lumtur ti këtu ku je tani? Lumturia ku jam? Në të tashmen. Tani je i lumtur ti dihet, por në të tashmen, në këtë moment, në këtë ditë. Jo domosdoshmërisht këtu. Jam okay, por këtë koncept në lumturisë e kam shumë relativ, domethënë. Se të thash për mua e rëndësishme në jetë është ekuilibri, të jesh në mes. Nuk besoj shumë tek lumturia, tek tanë se momente shumë të vogla. Shumë ç'është lumturia, është momenti i orgazmit, për shembull. Thua di mua një moment që është një forca e në jetën e një njeriu. Kur arrin orgazmin gjatë një akti. Po kur merr një shumë të mirë lekësh nga një projekt. Po nuk është lumturia ajo. S'është për ty kjo lumturi. Jo. Ajo në familje është konfirmimi i asaj që ne vlejmë. Jo se ne jetojmë për ato. Ajo thjesht ne konfirmon, na thot kaq vlen zotri. Puna jote kaq vlen, mendja jote kaq vlen. Unë njoh njerëz që janë fare, janë me zikapin fundin e muajit dhe janë tmerrësisht lumtur. Më duket shumë idealiste kjo. Jo, fare të betohet Ariane, nuk ka lidhje lekun me lumturinë, fare. Unë them, du të kesh pak lek për të mbijetuar, kesh sa lek për të mbijetuar, po njoh shumë të tjerë që kanë shumë para të para pa fund, që kanë miliona, edhe që janë të paralizuar me vetën e tyre, janë depresion, janë... Nëse do ishe i ulur në banak, edhe je vetëm, ke të drejtën të zgjedhësh një mik pije. Këtë do zgjidhje? Për pije? Berishën, Ramën, apo Metën? Me këthe, me Berishën, me Ramën dhe me? Metën. Ata të tre kemi në... Po me të tre mund të rijame. A do zgjedh pa tjetër? Një do zgjedhësh, një. Shu bërë e kaq diplomat. Para, si e shikon? Para 20 vjetës do zgjidhja Ramën. Po. Tani do zgjidh Berishën. Pse? Kam që mësoj nga Berisha. Është një moshtari Berisha që mund mësoj shumë gjera. Ka diçka për thënë tani Berisha, e kupton? Nuk ka më çfarë unë vetë. Okej, ka mund të ketë gjëra të vogla për të humbur, po pjesën më të madhe lavdinë vetë Berisha e ka marrë, e kupton? Kështu që do zgjidhë Berishën tani, në këto momente. Para 20 vjetë do zgjidhë Rama, se ishte interesant të tëra i, nuk e kishtë nëzirë fëtynë e ti të vërtet, ishte në kërkim të vetës, e kupton? Me lukim të diçkaje. Ishte dhe dy miqë të mirë. Po, edhe me Metën do ule shë shumë, adhe jam urur me Metën. E, po, tani, e arrove Metën fare ti. Jo, nuk e arrova, po, zura këta të dysë, se këta kanë qënë dhe më protagonistë. Po, pa tjetë i do ule shëta, dhe se mund kam pas marrëdhënie korekte me të gjithë ta. Po, tani, marrëdhënie me Ramën, si janë? Korekte janë, nuk kam në një... Dikur rini më shumë, kur ishim ju, para shumë kosh. Pas sa kohës në një farës, se edhe ai është si puna ime, për shumë, që ku lodhet me një human, e lë për një human tjetër, e kupton? Po, ka shumë njerëz shumë në fakt, po që nuk duhet të pranojnë. Po, ka shumë njerëz. Edhe na bitet për shumë shpesh me këtë ramë, se dëgjoj njerëz që thonë për shumë, që vonë se ai është mos më njoh ose kështu. Po. Po në fakt harrojnë që edhe vetë ata, po të bëjnë një bilanc me jetën e tyre, po të mendojnë sa veta kanë braktisur. Se cili nga ne braktis dikë pra. Po jo se i braktis në qëllim, sepse ju bëndon që të keqe. Se jetë ashtë e tilë, e kupton? Pra, ka një datë skadence, pra. Dhe njeri u është si një produkt, është një datë skadence. Duam le, t'i këvonë cinike, kështë të thuash. Nisi, ka dalë nami si cinik, që nuk është ka ndo një... Po jo, po unë jam humanist në thelbë. Jam shumë humanist. Jam në thelbë, jam shumë humanist, në betohet, Arjani. Mosu në katru me mënyrën se si mundoja t'i kuptoj dhe t'i interpretoj, për jam humanist në them. Pra, humanizmi në fakt, unë jam egoist, nda jam humanist. Më kupton? Nëse, mos e komplikojmë kaj shumë, sepse të thash, zdo të mija bësh alkohol. Një dy glën ka pive, nuk e se të bën efekt, ja dhe një të tretë të gëzuar. Ti the që gjitha mardhënit... Ti vetë s'po pia zhja. Ja, ja. The që gjitha mardhënit janë me das kadence. Das kadence janë. Përveç kalamajve, prinderve që nuk i skadon të. Po, me bashkëshorë të ndë, ka hecur, ka zjatur data skadencës. Shumë.
Po sepse nuk të thasha, nuk bën dot plane. Nuk i dim planet si janë, nuk i dim ç'do vendosi. Vendos tjetër kush për ne. Ju keni qenë gjithmonë shumë të komentuar për shkak të zonë lirë dhe të personazhit që Çani ishte aty, që futhej me të ftuarat herë mbas here. Po mi bravo, herë mbas here po. Në Shqipëri herë mbas here 3, 4, 5, 6 herë, në mënyrën se si plisje me të ftuar, se si sillesh, se si ngacmoje ato. Ka pasur në një moment kur ti vetë ke menduar që okay, këtë herë e prova. Me kë? Me një nga të ftuarat që ke pasur. Karshi bashkëshortes. Po që mësu, s'kam të pruar asgjë me ato. Pra ndaj po pës, ka pas në i moment që e ke menduar, asë një herë. Po që ka qenë ato, ka qenë të putur e kotë, një putu këshu, disa sekundë, asë disa sekundë, asë një sekundë, ka qenë. Te pri më shkur, kur e bënd të manë. Po jo, po vërtet, s'ka pas asë një egzagerim. Kundra zi, ka qenë gjithë shka artistike. Po jo të gjithë e kuptojnë. Po ku ti plan si përdej se kuptojnë, është puna. Jo, është puna tek... A, te pashorte, po, jo, nuk i pun përshtypje e një dhjo, se unë e kështë e kam njohur. E ke njohur, dhe me të nkjoshtë, gjithmonë. Po, po, kështë e kam njohur. Nuk ka pasur asë një moment ku mund këtë pasur një mërzitje, një... Jo, pa, se unë e një kam njohur ku bëja Klanin e Natës. Ti nuk e di që është kjo emision. Po, se di unë Klanin e Natës, vërë, Qani. Po, ti vetë se ke dëgjuar, se ke gocere. Po, e kam dëgjuar, më Qani. Sa fjeqë që në atë ko? Unë jam 38 tani, në 7-ën, kam qënë 13-14 vjeqë, aty fillova të kuptoja horlëqe dhe para. E dëgjoj atë emision? Mos ja fut kohë. Po për zotin. Po, me përqendje thash, aty e kuptoja. Bashkë shoqen e ngushtë, diskutonin, flinin të shpia njëra tjetrës, kështu që. Bëj namin atë kohë. Ah, ka qenë për, ka qenë periudhë e bukur, sepse ishte gjendja e sakoshme. Shumë e bukur, po ka zgjatur. Zgjat një vit. Vetëm një vit ka zgjatur. Një vit, po pastaj u bë një tjetër kohë natës, po ishte më tek Klanin natës, ishte një radio tjetër. Se të men zëri yt që shaje njerëzit që të shanin, ose po më mirë, po dhe ti, thoje. Unë i thosh ai, jo, i thosh vetëm idiot dhe budallar, që se ti e quan sharje këtë. Tani sharja është me... Vetëm me, me libër shpije. Po, të quan sharje më një zemë. Mi shiko, se unë e dishe ti nuk do të flasës, se ti ke qef e the dhe vetë, gjithmonë të nga smosh të ftuarit shumë edhe vetë nuk do të flasës, po. Unë duha të qëndroj dhe pak të këmërë dënja jote me, me partnere, me bashkëshorten. Fantastike, se ajo është një bot tjetër komplet, nuk ka lidhje shumë me këtë. Ajo është e dhëmbët, është somatologe, është pedagoge, është s'ka lidhje. Merit e saj, apo merit e jote, apo merit e të dyve? Që kjo marrëdhënie ka arritur këtu dhe që është e tillë? Dyve. Kemi gjetë njëri tjetër, është çështje pasqyre kjo, kam thënë. Momenti që tjetri bëhet pasqyre e fyer, ku ti nuk arrin dot të shohësh veten, atëherë marrëdhënia kriset. Siç kriset pasqyra, e ke parasysh? Prandaj unë e quaj pasqyrë tjetrin, kur është pasqyrë e pa fyer, ti mund të vazhdosh pafund, s'ke thënë ndrosh pasqyrën, e kupton? Ka pasur momente të vështira marrëdhënia juaj? Momente normale si çdo shumë ku lindi kalamajt, ke pasur që duhet njëri të ri pa gjumë, tjetri që zgjohet nga zhurmë e fëmijëve andaj tej, mos atë çmendi, e ke pasur këto budalliqe që janë s'm dëgjuar as shere, se janë gjëra normale që duhet jenë fatikisht. Do thënë janë energjira që duhet dalin, e kupton, po këto që i ka çdo çift ka përshtypjen. Aha. Mashallah, mashallah. Jo, nuk është se ka ndonjë gjë, ja, po të kishte gjithë do kishte dëgjuar, do ishte ndodhur. Po si? Është pyetja. Si mund t'ja dalësh? Njerëz të emancipuar me zemrën e. Ç'do thot? Po që do thot që një mizë më atë. Që do thot vdes për të mizë tani, thotë mund të merresh gjithë mua me të mizën, më nëse. E lë mizën, e lë mizën. Ka çdo të tiki nga. Jo, vdes kur mbi mizat, vdes i dua shumë. I dua derisa ti kap, derisa ta vras. Iku, largua. Që të të emancipuar? Le ta lëmë sekret, zema. Po pse më të... Kushton shumë, jetë më të kushton këshila. Shumë. Nuk, sepse nuk ka formula, fatikisht. Nga në njerë janë të gjera që mund mere vesh me sy me tjetëri, nuk ka nevojë të ti thua është gjerat. Nga në njerë heshtja, fletë më shumë se fjalët. Kini bërdasëm jo? Jo. E pra të thash, unë jenë kundër këtyre ceremonive, pra, që kam të merë. Shtë gjë, ja. Edhe partnerja. Ose, dhe gjë, Aljanin, e ke vënë që në jetë njerëzit shumë pak gjëra bëjnë për kënaqësinë e tyre. Shumica e njerëzve e ke vënë që duan të hapen bytë, për shembull, duan të tregojnë çdo gjë për të tjerët. Për shembull, mua më ke parë që të nxjerrë që po. Po. Tani, dansa në vetvete çfarë është? Nuk po e paraqyjojmë, mëse se ka shumë njerëz që bëjnë dansën se kanë duan ta bëjnë. Po le ti lëm atë, le të bëhemi pak cinik. Në kuptimin e mirë të fjalës, intelektualisht cinik. Ç'është dansa? Është për të treguar njerëzve që un po martohem. Ti plasë. Ka pak shumë. Pse e bën? Pse ja tregon njerëzve? Pse nuk e shijon vetë?
se ke nevoj patjetër ta nxjerrësh në Instagram, ta nxjerrësh në Facebook, ta nxjerrësh në YouTube. Tregon që ke një boshllik brenda teje. Se ndyshe po të ishe mirë realizuar e mbushur, s'ke nevoj ta ndash me dikë. Pse e ndan me botën? Një gjë që është thellësisht tëndja. Tani këtu folën për dansën, po unë po të flas me vjetra personazhe që janë vetë njohur publikisht që nuk lënë gjë pa bërë vetëm që të tregojnë botës se kush janë. Unë jam ajo që postoj gjithkohon Instagram, po e kam punë, çfarë ani marr lek për atë gjë. Pa, pra, ti ndryshon. Jemi te leku tani prapë. Te leku po, po, jo, unë po flas për njerëz që e bëjnë jo për lek, dhe ti e di kush janë. Kush janë? Mos të mund, mos mbot të mund. Kush janë? Gëzuar, gëzuar me hekse. Kush janë? Lera tani se s'dua të është bërë i mirë, i urt, nuk përmend emra fare. Nuk dua përmend emrat e emisionit jot. Pse? Do shohësh kur filloi emisionin unë. Ah, po. Do shohësh ç'do bëjmë. Do rikthehem pra zonë lirë që do vi së shpejti. Po. Do rikthehet tek gossip, sepse vitet e fundit ka qenë më shumë te politika. Do jetë politika kryesisht, patjetër, dhe ajo. Po, po. Do ketë një pjesë gossip, patjetër. Po nuk do ketë më kështu. Se nuk kam më nevojë as unë për ata dhe as ata për mua, fatikisht se kanë mbaruar. Ata janë me das kadence vërtet shumë të shkurtër. Po nga këta ujqërit e të mërshëm, nga këta... Ja. Ja. Jo mua. Të janë mërzitër? Jo mua. Janë me das kadence. Jo ujqërit, po flasë personajët të tjerë, piktore, arjoli... Personajë i bukur për shumë, shumë i bukur. Uh-huh. Iku nga kjo jetë pa pritur dhe që ma këputi pak zemra, thëmë drejtën, se i dola borgjit, por nuk më digjoj, mund të ishte akoma një gjallë, thot. Ishte Art Dallxhiu i shkret. I mirë mi famshëm në Shqipëri që vajti vdiq për fajt vet, vajti vdiq. Për fajt vet se ti nuk e di historinë. Jo. Sepse aty dikush i bën depresion, mos ikte çani. Dhe ai kishte 3 vjet që zvinte më te unë. Unë më në telefon, po thua se do të ardhi, hajde, hajde, hajde të bëjmë muhabet, flasim bashkë në studio, çfarë do, hajde, hajde. Do të janë dhe me zim anzori një ditë që dikush bën depresion. Nuk e kuptova mirë se kush ishte tamam, sepse ai nuk kurse kuptoi mirë. Më kupton? Po po të vinte, me siguri do kishim ndihmuar, pse ai ishte i smur i shkreti. Dhe do kishim ndihmuar që mos vdiste. Po. Tani ikoj më bet. Ikoj më bet. Ikoj bet tani, vdiq. Vdiq, po vdiq për fajt vetes, sepse mund të jeton të vetë sa. Po ty vet kam bër presionin gjatë gjithë këtyre viteve? Por për gjëra të ndryshme që mund të kesh thënë në emision. Gjëra që mund të kesh bërë në emision. Ka qenë një periudhë në fillime që ishin dhe këto të dashurit e këngëtareve, modeleve që vinin në emision dhe paktën me ne gazetën, me shtypin e shkruar. Bonin? Të bonin impresione të ndryshme. Jo, se... mua jo, s'më ka bënë njëri. Jo, jo, nuk ka... S'ka bërë kur asë njëri, asë njëri impresion fare, të... Fare, fare, nga këta të këtyre këngëtareve, të këtyre... Po shko, unë këto... Shko, unë të fortë të... Unë këto këngëtare kishin të fortë, nuk i mirë në emision. Shumë ramë nuk e ndodhë në njëri se kam ditur. Me vërte? Jo, jo, i kisha kriteru. Pse, kisha frikë? Jo frik, po sepse me këta mund të futesh në telashe që nuk kanë të duhet se sfiton asgjë. Vi sa më kupton? Po. Pra unë emisioni, ky lloj emisioni bëhet për qef, zemra, nuk bëhet për hall. Po. Pra atje kur vinë të ftuarat, vinë se kanë qef. Ndryshe nga një emision tjetër ku ti duhet të shkosh se të ketë sa interesa, te unë do vish për qef. Do të kënaqesh dhe vet, po s'u kënaqesh vet, është dështim total. Je dakord me mua? Dakord jam. Po ç'i interes ke ti të vish te unë? Ti vjen dhe unë se të promovosh diçka apo jo? Po, po. Po ndonjëherë kjo dëshira për të promovuar diçka tek zona e lirë që ka qenë emisioni më i ndjekur edhe që ishte edhe luksi të merrje pjesë të ftonin, ishte aq e madhe sa që ti harroje këtë pjesën tjetër që kur shkoja atje ndonjëherë vihesh edhe në siklet. Për i ftuari thua. I ftuari, i ftuari. Po kjo se kam unë në dorë. Unë kisha një gjë në dorë që në fillim fare pyesja këta të stafit, interesohesh e çiki, thoshja shikoni çik me kë është. Ç'është kjo zhurmë? Fal. A, sa bukur, a më pëlqen shumë kjo zhurmë ai që vjen nga Banaku. Lere, lere, sa më pëlqeu shumë kjo. Nuk u fut në mikrofon, për çfarë sigau. Ishim tek presionet, a, dhe një gjë. Jo, nuk kanë ndodhur, jo, nuk kanë ndodhur, vërtet. Flavio Qarri, gazetari, ka thënë që nëse asnjëherë nuk ka bërë dikush presion, atëherë ti se gazetar fare, ç'është gazetarje. Flavio kush? Qarri. Gazetari, i syri të vë, a, të gjelë që bënë mëgjezin, mëgjezin. Qa ka thënë? Nëse nuk ka bërë asnjëherë dikush presion, është gazetari. Je gazetari keq, më dim duket se tha në emision të ne ka thënë. Një budallik të madh pas ka thënë. Shive ka. Gazetari nuk, detyra e gazetarit nuk është që kur bën gjëra ti bën presion njerëzit. Kjo është budallik, nuk ka fare lidhje me të zanat. Zakonisht, presioni bëhet një gazetari i cili vëgjoba.
Nuk di sa më kuptove. Kështu që ai ngatron komplet, është komplet out. Ka në Shqipëri. Sepse se ti tani e përmendet si citim, sepse po ky është citim, duhet thënë. Se ka thënë emision te ne, kështu që prandaj. Po le ta thotni, po problemi është që ka shumë njerëz që thon butalliqe. Ç'do të thonë kjo? Më nuk e di kontekstin e ka thënë, bosë, më doshta po i bie qaf kot, po një gazetar i cili bën detyrën e gazetarit, gazetaria është profesion. Nuk niset që kur të bëj këtë gjë, përveç rasteve ku shkon në luftë që mund ta vrasin. Po, nuk është për këtë. Po, pra. Është se ti ikën. Po, pra. Në atë rast po gazetari është gërcënuar. Ose një gazetar për shkakun që bën një investigim, që i futet një aferë korruptive. Po. Edhe shkon aq thellë, gjen dokumenta sa që e merr vesh personi i. Edhe ai mund ta gërcënoj. Tani për kë gazetari po flasin? Po këtë besoj. Anë që se e ka për këtë, këtu ka drejtë ai pastaj. Po unë nuk di që të kem që ndonjë gazetar investigativ, që të kem bërë investigime për të kërkuar të fshehtat e Aulonës, korrupsionet e Aulonës etj etj. S'ka qenë kjo, nuk ka qenë kjo misioni im. Jo, po. Të ftuarve aty ndonjëherë janë nxirje me hira me bahir. Cilat, pra. Po cilat? Të fshehtat. Të... Po janë, po nuk janë, po janë të fshehtat e kujt? Është jeta e tyre në fakt. S'ka jeta e tyre, jeta e tyre. E po jo, po jo, po një sekond. Nuk, se thua, atje nuk prekej as jeta private, apo nuk janë familje. Ti ke para për emisionin, ti e vëzhgu se hall. Ti ke parë që nuk është se futesha në gjërat intime të familjes, të tyre apo jo. Pra, batutat që unë bëja me ta, në rastin më të madh ata e kuptonin dhe më ndiqnin lojën. Ka pasë njerëz thjesht që janë ofenduar mi, po. Po. Kjo çështje. Kjo është që ka pasur shumë njerëz që kanë ofenduar dhe pastaj kanë thënë. Jo, ata që ofenduar më kanë thënë vetë me mesazhe që se prisim të ngatyje deri atje, po jo që të kem pasur presione nga të tretë. Jo deri atje jo. Deri atje. Është pajsor, është, nuk e di, një çan. Jo, vërtet, jo, po kush kam qenë historikisht, që kur kam filluar, nuk ka pas lidhje ajo. Jo se nuk është ky misioni im, zëmë, nuk kam mision fare që të si thua të krijoj un të thash pra. Gjithë problemi është koncepti i të paktën siç e shoh unë. Koncepti i intervistave që ti bën ka disa mënyra. Un personalisht me modesti them, kur un marr intervistën Olonën, qëllimi im kryesor i është mund të dështoj rrugës, sepse jo vetëm për fajin tim. Është që unë Elonën ta nxjerr si një vepër arti. Tani, sa arrit ta pikturoj unë Elonën, që ajo të shitet sa më shumë me një vlerë shumë të lartë publik, kjo është histori tjetër. Po u them qëllimi i cili është. Në këtë kuptim, unë jam vetëm miqësor me ty. Nuk e di sa më kupton. Tashmë është filozof. Pra, jo, nuk është filozofi kjo. Kjo është brenda zanatit. Që edhe kur unë i them Elonën për shembull, ti ose ti s'ke nevojë se ti e bukurosh vetë se kështu je me gen. Po ku ngacmë ato gocë të tjera për shume, që i thoshë për shume ke bërë hundën. Po unë kam bërë hundën e pak çanit, kështu që. Po, e po ti për shume se ke kompleks. Jo. Tani të shumë tjera se kanë pasur, po ka dhe që e kanë. Po. Dhe këtu prandaj pash personazhi, do ta, pra këtu ti fillon dhe shijon personazhin dhe e vizaton. Ka njerëz që kanë komplekse, goca për shume që thonë, po ja, kam bërë pak buzën, po mund do ta fshej. Problemi është, a do jemi të vërtet apo do jemi fake? Sa i vërtet ishe ti? Kur? Në këte intervist? Në si u duka për? A tu të 80% që? Mirë jemi, të rrjetë, sëshkejtë. Mirë jemi. Sëshkejtë. Tani do e... E bëhe ti pra? Ja, dhe bëhe ti të luta. Po s'ke e muzikë? Po s'ke gjë. Pa muzikë? Pa muzikë. Nuk bëhe. Nuk e bëndot? S'ka kuptim. Po në lëshosh një muzikë, ti unë e bëj. Se lëshosh, ma lëshoni do t'ju një muzikë ta bëj, qani. Po se ja ka vlerë vetëm kur ka muzikë një zemër. Po mbyllin të ta bësh ti. Mbyllin të ndë? Po. Se kam kërkuar asë njërë, asë një pësuari. E po do të më thua që kontekstin që të mbyllë. Tu atë mbyllë e si që do e mbyllë ti emisionin tëndë. Edhe unë dhe ta shopë, dhe ta shioj se... Po do të abisë që e bëndë ti, apo të abisë më në tine? Si që e bëndë ti, si që e bëndë ti. Po s'ka muzikë një zemër, bravo. Po tani do ta bësh. Unë jam mësuar pa muzikë, prandaj që mua mduket si vaki. Ja do jetë era parë. Po ti pse s'fut muzikë njerëz? Se ti je gocë gëzuar kështu si natyrë. Pse nuk fut muzikë në mesanin tonë? Se s'më fusin muzikë ta të paftë. Mo ti se kërkon ti. E kërkoj mo çani. Nuk ke muzikë fare në mesanin. Kam një spond. Po nuk kam një muzikë. Na lëshoni një muzikë pra. Lëshoni një muzikë, po e futet ndaj, nuk e kam në, se ti je live, unë kam e fus më mbrapa. E fut. Po ta heq tani on, ti e fut muzikën edhe heq me dorën dhe e futesh mbrapa ti. Po, ta fut muzikën mbrapa, po, e bën. Po, e bësh fiks. Po, e bën fiks, po më thonë. Po, ti e bllov, ma unë heq dhe ti në muzikën të vazhdoj. Duke shumë keq. Ha, i po ma bën ja shikoj ande, po ma thon, po më thon gjithë, po. Po, ma bën ata, sa ata do ta bëj. Atë muzikë do bësh atë. Kë ke qeft ti pra ato gjithë lojë tua? Ja, zgjidhe ti pra tani, thosim bëjmë me emra. Unë do të dëgjoj që ti ashtu. Cilën muzikë? Mundimone. Ha?
E Aluna, edhe ti nuk ja fua shumë nga muzika, nuk është të gjënë shumë. Jo, ha? E këtë fjallat edhe ti dhe loja. Po, po. Çdo kënaqje me. Po dëgjoj, dhe ti më duket se je për pak rumullak, nuk merresh më shumë. Jo, fare, të njëjtën gjë që thash ti më thon edhe mua, kështu që rritesh tani kam përshtypjen. Rritesh, nuk e më nerva të merresh me. Çu ku bure mami më duket. Po, ndikon, ha? Të ndikon. Po. Dhe që kur ndava me Fatmën se ajo ishte. Në kuptim undave. Undava, s'flas më, jemi zonë. Po ti më the që undam miq, pa. Këtire në Holland i besojmë. E, do t'a zbulojmë kur të një sezon e lirë. Bravo. Okej, nuk e mbylli emisionin. Jo, i të mbyllun tani, vetëm më thuaj, ku emision, që jemi sot jërë? E martë. Të martë, në orë 21. Temi sot jepet? Po. Zërbe? Po. Mos, mund të shive Franca, Australi? Apo mbaron 89. Êshtë në Katar, lu e ty, në orar tjetër. Oke, atere miq dhe armiq, do thoshte Olona, ju falenderoj shumë që ndënjët me mua në këte emision me Arjan Çanin, i cili rikthehet pas pak me Zonë e Lirë, version light, por, si ma the anglisht, work in process. Work, ja, zi thajmë anglisht. Duke o punuar. Shumë shpet, duke o them vëndin se ku, farendej që në ndoqen, u gënaqja shumë me Çanin, veja i me mua, takohemi të martën tjetër në orën 9 darkës, këtu në MCN. Miru pafshim të kësorë. Ta-ra-ta-ta-ta-ta-ta-ra-ta-ra-ta-ra-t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 a